Bashkia e Tiranës vijon aksionin e saj për riparimin e të gjitha objekteve arsimore në prag të vitit të ri shkollor. Ndërsa ka inspektuar punimet e palestrës në shkollën nënvjeçare Emin Duraku, kryebashkia Kryerion Velia i tha se këtë vit do të fillojë edhe ndërtimi objekteve arsimore krejtësisht të reja, fal një skeme bashkëpunimi me sektorin privat. Bashkia do të fillojë ndërtimin e 20 shkollave këtë vit. Është projekt i ambicioz që në partneritet publik-privat, shkollat të ndërtohen të gjitha brenda një viti, por ama bashkia të mos detyrohet prej çështjeve financiare të paguaj të gjitha shpenzimet më njëherë, por të shtrihet ndër vite. Ne do të vazhdojmë gjatë gjithë këtij muaji me riparimet, rekonstruksionet dhe investimet në të 200 shkollat. Ju kujtoj që Tirana sot është shumë e madhe, do të thotë që kemi edhe shkollat në fshat që për herë të parë pas 25 viteve po shohin dorën e bashkisë dhe të një institucioni shtetëror. Në bashkëpunim me drejtorinë arsimore të Tiranës, Velia i tha se është para arsyeshme të bëhet një shpërndarje më e mirë nxënësve dhe mësuesve pranë shkollës më të afërt me vendin e banimit të tyre, si një mas tjetër për të shmangur fluksin dhe mbingarkesën në disa shkolla. Ne kemi marrë përsipër bashkë me drejtorinë arsimore që të bëjmë një sistemim më të mirë edhe një shpërndarje më proporcionale të shkollave. Kemi punuar me darin që cilësia e mësimdhënies të jetë njësoj në të gjithë Tiranë. Nxënësit do të shkojnë në shkollën më të afërt të zonës së tyre të banimit, pra aty ku janë rezident. Me nisjen e sezonit të ri arsimor, nxënësit e shkollës Emin Duraku do të kenë gati palestrën e re dhe një sistem funksional ngrohje. Investimet do të përfshijnë edhe pjesët hidraulike në këtë shkollë, apo dhe tualetet në të gjitha katet e ndërtesës. Palestra do të shërbejë jo vetëm nxënësve gjatë orëve të mësimit, por pas diteve do të qëndrojë hapur edhe për banorët e njësisë 5.